Unë e kom pa qëtash së fundme që e bo virale bashkë në Turqi. Çka ke knu? Duydum ki bensiz yaralı gibisin. Ne ağlar ne gülersin, bir ölü gibisin. Unë e kom pa qëtash së fundme që e bo virale bashkë në Turqi. Me një kong diçka, çka ke nuk e di, çush ke konga nuk po e moj mend për momentin, nëse dush kujtona pak çat refrenin ose çka ke knu. Duydum ki bensiz yaralı gibisin. Ne ağlar ne gülersin, bir ölü gibisin. Kanadı kırılmış. Nalë po vjen zet. Kështu të na shku me shoqni me ton drejtën, me Erzën Lulen edhe Afërditën, i kam shoqe shumë të mira, të njëjtën kohë i kam Lulen bashkëpunëtore dhe Erzën. Lulja është dizajnerja jam, Erza është ajo që e mirëmban rrjetet sociale të mia, Afërditën e kena doktoreshë dhe për çdo gjë në spital e kena Afërditën. U bënë një staf kështu i mirë edhe shkon pushim. Me ton drejtën tash si në Turqi krejt jena kanë të paktën një herë dhe e dina. Kështu që dalëm, shetitëm, enëm, fotografi, jo me pi kafe, jo me pa një restoran, jo diçka. Edhe dolëm na normal, me ton drejtën, dolëm ma shumë për fotografi atit. Nuk dola për me knu qatit. Nuk dola për me knu. Kështu që ma shumë për fotografi, edhe për një meve kalova një pushim shumë të mirë me qika. Edhe rrugës tu kalu, ai djali gjan, edhe përshëndetje, po nalët direkt e na. Tha, kallëzëm ma një kongë që ty të pëlqen. Edhe unë e meta për këshu qika në qato momente më të ndrejtë nësë më biken mend diqka. E ke pa kur të nëzën dikur tak, thuje një kongë unë e meta. Edhe në moment më ranë mend që ke kongë, edhe për të regoj tash edhe unë jem këngëtare. Dha super. Edhe, ja ka marrë mendja me sigurin se qfar note kënojnë femrat, zakonisht DE qatë. To menuaj qatë poshtë dhe ka? Jo, ta mën të femrat u kanë, fakt. Se femrat zakonisht tonalitetin C, D, E, F e knojnë. Edhe mi, E u kanë, edhe direkt hina e knujnë bashkë, edhe fati mirë. Me ton drejtën su pregadita heq për me knu, edhe i shira par që e knësha qatë kongë qashtët, apo kupton? Ka njëherëm një kun mu qito, edhe konga hajdi sëjle me songyllin, këtë rasesht, ajo motra songyllin, hajde, ta bëj, hajde. O, lebe se edhe isha pa ly edhe pa mdrejq, atë si në rrugë moto e bënë mu bo virale, edhe kjo të njëtën ko për një me u bo shumë virale. Ama a ditë ko ke kone gachme, se e dojnë për foto, a ditë jem kone gachme për fotografi. Po dhe, t'ka ecë kështu. Po, ta man ecë. Ama po ka shku shumë mirë që e kongë. Mdo këtë, nuk e di sakt, ajo është super virale që tash, dhe më thonë, nëse herë në TikTok nuk o shanca pa të dojlë. Nashta edhe që neve na pëlqejnë kongë turke, dyqysh e vrejna vetën, e nëzajna ditëm, kuptum, na shtin me kajt një kongë, së të lëzojna, na. Unë e kuptoj gjuhën turke dhe ka njerë shoqënia kur më vesin pse gjithmonë kongë turqisht. Me të vërtetën vetëm kongë turqisht ndëgjoj se kam fjalor më tepër se na, shkronja kanë më pak, po fjalor kanë shumë se na. Edhe unë i ndëgjoj se i kanë do shprehje, do fjallë aq të mira, sa që kur të marrë mi përkthy shqip, është shumë e zërshme. Se e kam fjallorin shumë të pasur. E saj përket që për një mena e dojna, është fakt që na e dojna muzikën, shqiptarët në përgjithësi, edhe në atë kohën e nanave tona, e kanë këshyr Emrahin, e kanë këshyr baba tonë, Pezojna Karamuratin, e kanë këshyr Ibrahim Tatlisesin, filmat e tina, nuk është që si kanë këshyr shumë, e di. Na i kanë këshyr edhe vetë, në që na kanë ma të vegjel, me Kosovën, me Kosovën, ka, ma për mene. Unë e vëtu me ty të pak që ka lidhja jote me Turqin ka që fort. Nashta jo që s'ki të reguna e herë, po për në me e kini lidhje te për të veçantë. Me ton drejtë çdo javë me shku në vikend bajat nuk mbot. Lidhja, familja e babit rrjedhin prej Turqisë, edhe 80% familjarëve i kena në Turqi. Por që ata edhe na bjen shumë shpesh me shku, edhe gjuhën e dina, edhe një pjesë e familjes në fakt këtë me emra turqia, nuk janë shqipheq. Kështu që muzika unë dëgju gjithmonë turqisht, filmat janë kqyr turqisht. Bile nana një dete për meni ta koha e luftës kur u kanë ta nëse këna di qka u bota, se vish ka Turqia këna kqyr.
Se babgjyshi gjithmonë veç turqisht ka s'ka dash shqip. Kështu që familja e babit rrjedhin prej Turqisë dhe na jena rrit me gjuhën turke, jena rrit me filmat turk, jena rrit në qatë frym. Edhe s'kena pas ka me ik. Po në përdo me të veta, është ma mirë me knu shqip, është ma mirë me knu turqisht. Ose qysh vjen ty ma letë. Kështu, derisa përformon për popullin tanë, gjuhën tane, shqip, se gjuha jonë është gjuha shqipe, gjuha e nanës që thojmë, është ndjenja që nuk di me ta përshkru, për shkak se e ki për para një publik që duar të rëkasin edhe që e presin shembull një këngë tanën me knu live dhe normal është një ndjenjë, një emocion jashtëzakonisht i mirë që unë i falenderoj nga zemra krejt ata që gjithmonë më përkrahin edhe gjithmonë janë pranishëm koncertet e mia. Sa i përket gjuhës turke, kur kënoj turqisht, për shkak që e kuptoj gjuhën edhe i di fjalët se çka po thuhet në ato këngë, e kam një ndjenjë ndryshe. Se e di çka po thot kënga, apo kupton? Po. Normal, në dy anë për mua është njëjtë. E ndjej shumë mirë.